Mikesha, ju përshëndes. Seti që unë do ju prezantoj ditën e sotme është një set i ri në vlerën 1 milion e 100.000 lekë të vjetra dhe përmban disa nga produktet esenciale, por gjithashtu edhe produkte që ju në 80-90% të rasteve i zgjidhni në dyqanin ton. Ne kemi të përfshirë në këtë set karrocën deluxe, e cila është me tre pjesë. Na vjen në ngjyrën bezh, copë dhe lëkurë, të zezë, copë dhe lëkurë, mente, siç e kemi këtu në video. Dhe përveç këtyre kemi të përfshirë edhe krevatin Velcro, i cili vjen me harkun e lëkundjes, me katër rrota, dy nga të cilat me sistem frenimi, tre nivele dysheku, tre nivele të krahut para dhe vjen i kompletuar me veshje anësore dhe me dyshek. Në set përfshihet dhe govata më e pëlqyer nga ju, që është govata Momo, me katër rrota me sistem frenimi, me pjesën ndërruese dhe mbajtësen e aksesorëve, siç edhe jam munduar ta demonstroj në këtë video. Në set është një batanije trash për stinën, një kostum në trajt velveti, një paliçet po në trajt velveti nga koleksioni i ri i karamelit, të gjitha në masën 03 ose 01, varet si i doni ju. Koshi marinari bebit, i gjithë super seti që shihni këtu është nga vlera 1 milion e 220.000 lek në vlerën 1 milion e 100.000 lek. Keni plot 120.000 lek kursim dhe gjithashtu dërgesën falas nga ne në të gjithë Shqipërinë. Faleminderit dhe ju presim në inbox për të bërë përzgjedhjen, kombinimin dhe rezervimin tuaj. Faleminderit!